Observatori Sirian për të dredat e njëriut ka bërë të ditur se të paktën 270 persona kanë mbetur të vrarë në Sirin qëndrore pas përlesheve të fundit të ISIS me forsat e regjimit. Të premte në mëngjes, militantët e ISIS, shtetit islamik në Irak dhe Levant, sulmuan një impjant gazin në Palmira. Fati 320 personave, antartë të forsave të mbrojtis komptare, rojë e ingjinier dhe punonjës së shende i panjohur, pasi ata janë kapur nga antartë e ISIS, ka thëmë për France Press, drejtori observatorit Sirian për të dredat e njëriut, Rami Abdel Rahman. Ky është cilësor si sulmi më i, i madh i kryer nga ISIS ndaj forcave të Bashar al-Assad. Një aktivist i lidhur me ISIS ka thënë se gjatë përleshjes 12 anëtarë të ISIS janë vrarë, ndërsa një numër i madh ka mbetur i vrarë në radhët e ushtarëve të regjimit të Assad. Sulmi u konfirmua edhe nga guvernatori i Homsit.